Sot pikërisht për Kosovën. Si shikoni zhvillimet më të fundit në Kosovë? Si shikoni hapat që janë hedhur në drejtim të dialogut me Serbin? Heqjen nga qarkullimi të dinarit, a e shikoni shqetësues dhe faktin që nuk ka asnjë hap përpara për krijimin e asociacioneve të komunave serbe? Zotë kryeministër, ju e dhatë përgjigjen e pyetjes time në fakt, por nëse do kishit diçka për shtuar më shumë lidhur me situatën në Kosovë, zhvillimet më të fundit. Dhe një pyetje të dytë për zotin sekretar, nëse ka mundësi, ju e prekët që patët një takim me krerët e institucioneve të drejtësisë. Edhe drejtësia është një çështje që ne si popull e duam shumë sepse na ka munguar. Mund ta thoni në mënyrë pak më specifike kush ishte mesazhi që i adresuat? Ju si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, krerëve të institucioneve tona drejtësisë në takimin, edhe pse shumë të shkurtët që patët. Faleminderit. Thank you very much. Faleminderit shumë. When Nisa të punoja në Departament të Shtetit dhe në Shtëpinë e Bardhë. Tashmë më vjen keq ta poj, po rreth 30 vite më parë, çështja, sfida që ishte nga fillimi deri në fund, kjo ishte gjatë administratës së presidentit Clinton, ishte Ballkani. Rajoni i Ballkanit fillimisht ishte Bosnia Hercegovina, më pas Kosova. Kështu që shumë prej nesh ka një histori që shkon thellë dhe që është e gjatë. Dhe kush më shumë se sa presidenti i Shtetit Bashkuar, presidenti Biden, dhe ju e dini këtë shumë mirë. Kështu që jemi vërtet persona të cilët kemi këtë nocion që nuk mund të shkojmë mbrapa në të ardhmen, nuk mund të kemi një ripërsëritje të asaj që kanë qenë, të asaj që kemi parë dhe që atë që njerëz kanë përjetuar në vitet 1990. Për këtë arsye jemi të angazhuar që të mbështesim të gjitha përpjekjet për të çuar përpara integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor me njëri tjetrin dhe me Europën. Për sa i takon Kosovës dhe Serbisë më në mënyrë specifike, dialogu i lehtësuar nga BE-ja është i duhuri dhe madje shteguri i vetëm i duhur. Dhe ne jemi të angazhuar të bëjmë gjithçka që duhet, që mundemi, në mënyrë që të mbështesim të dyja vendet ndërsa ata përshkrojnë të shteg. Por gjithashtu dua të përgëzoj edhe rolin e Shqipërisë nëse ka qenë një forcë për stabilitet rajonal, për integrim rajonal dhe progres rajonal. Dhe ky është shtegu në fakt që kaq qartazi i sjell të gjithë drejt një të ardhme më të mirë. Ne dim se cila është alternativa pasi e kemi përjetuar, e kemi parë. Prandaj jemi të vendosur që të bëjmë gjithçka që mundemi për të mbështetur të gjitha vendet e rajonit që të ndërmarrin këtë hap, këtë shteg dhe shumë mbështesim në fakt dialogun e lehtësuar nga BE-ja dhe i punojmë me Shqipërinë dhe të tjerë që të ndihmojmë vendet që të shkojnë përpara, të bëjmë përpara në këtë shteg. Gjithashtu.